Në këtë moment të jetës tënde, duket sikur je i plotësuar, duket sikur ke arritur të gjitha gjërat. Po. Duket shumë i kënaqur me jetën, me jetën tënde familjare, profesionale. Po, a vazhdojnë ëndrat? Për Sabri Fejzullahun, ka ëndra, ka projekte, ka dëshira për të ardhmen? Jo dëshira, realitete, punë, jo. Çfar do të realizosh? Çfar kam mbetur pa realizuar? Unë një këngë kam tashi që kam kënduar, që ka dalur. Edhe tash këto ditë e kam një duet me mikun tim Sinan Vllasaliu. Edhe e kam një solo, një këngë timin, timën që është ritmike, se tash po vije vera dhe duhet pak adrenalin këty në. Po, po, po. Evi. Po. Kur këndoj në Kosovë, sa ta filloj, sa ta nisi koncertin, si ti, e filloj me balada, me avash, avash, duke unë zërë. Të parën balad, kur e filloj me këndu, unë nuk lodhem, sepse nja 15 balada i tërë publiku, e aty ka mosha me madhe 28 vjeqë. Po, krejt i këndoj. I këndoj në ta. Krejt, dhe a ka pasuri më të madhe për mua. Edhe unë vazhdoj me punu, me këndu, vazhdimisht. Sa të ishet pandemija, dit e nat, asni dit lirë, nuk kam me pas, me emër të Zotit, nëse kam shëndet, se me punë. Unë i kam, kjo është ai menaxhimi im, që menaxhoj çdo gjë. Producenti im është një zotri Emro Shtaqi, Emra.com, investon shumë në mua, që duhet t'ja di për nderë. Te ju nuk investojnë producentët, më falë. Është një sistem tjetër, e vërtet. Te kju ka më shumë... Nuk e di çfarë sistemi, cili është. Sistem, nuk e di. Te ne është sistemi, producenti investon në mua, në Ermalin, në atë, në Ledrin, në atë. Kejtë që ka duhet, klipin, unë kur njëtë s'paguaj. As këngë, as klip, as tekst, as orkestrim, nuk paguaj. Po pastaj klikimet i merr ai dhe çdo gjë tjetër e merr ai. Është një dil tjetër. Dhe e merr e posedon emnin dhe mbiemnin ton. Tëndin të ati, të ati. Nuk investohet në Shqipëri edhe njëherë po them. Nuk ka producent që investojnë. Te unë nuk investojnë bukurisë, se s'kam qka. Se jam gjysh 11 herë, lumë si unë, edhe po investojnë në një ditë qka që ata mendojnë që është një vlerë dhe një mburje dhe një ditë qka. Unë jam i përmbushur një jetë, i përmbushur, po e një sprapë. Fëmijët i kam mirë në rrugë të Zotit. Kryesisht. Pa, ata dy në Londër janë. E njefti që unë në tim të madhin Armendin, grupi Votra, Armendi, është i realizuar, është atje këndonë në pabin e babajt Rita Orës, çdo të premte dhe të shtune, me vitet tona, po e ka dhe punën e ti që është shits i gjitha me Semin, me shokun e ti, shits i orendive, i makinave, i që i sielin nga Kina, nga kështu, është i plotësuar një jetë. Adelina është farmaciste që është në Londër, gocem. Burza është, ka filluar me një dekor që bënd dekorime në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, që ka me përshëndes nga zemra, edhe Vetonin, Dhëndrin, dhe Stinën e Rigën, besat e mija. Burza është njëri i spari, e shkolluar, e arsimuar, ka kryuar familje dhe bënd dekore për shumë bukur. Për ditëlindje, për... Evente. Po shdo evente. Evente, po. Dhe Ermalin, ja, atë shpirt, atë zemër, e ato e kam që ato... Që po vazhdon. Ato të pleqëris. Pleqëris e ka vazhdo rrugtimin tënd, ka kryu familjen e vetë, shumë të bukur. E kam, po. Ka në hecë një... Spari është një ri, edhe... është shumë njerëzor, edhe... Me edukatë, me kry në tokë, ja ka lën baba jem, borosi amanet, që kur të shkojsh naltë,
salutoj ata po shkallëve kur të ngjitesh, ajni mirë, ju duhet shumë ja ha zemrën ai. Po kështu, kështu ka thonë, biro. Salutoj njerëzit, se si dihet jetës. Adin, dhe, na mendoj, ma... Fjeshtësia, modestia tek një artisti. Ajo përparon. Artisti është modest. Ai që shtiret për artist nuk është modest, sa e luan, sa une. Nuk është. Qështë kjo punë me 10 bodyguard, shkojnë edhe... Edhe unë i pysh shpesh, kur shkojnë garderobën, unë jam me Fadilin tim, hi aty, ose me Justinin edhe, vin këngëtare me 20 bodyguard, i them fal, sikur mos ka përmeni jem. A jeni në Bela, të ne thuhet në Bela? Te Lashe. Në, jo, në Bela. Kur t'ja vret larg qoftë dikush dikujt. A, në gjak, familie, në gjak. A jenë në gjak? Jo, pse? O, i thonë, boj, ke marrë këta me tru, veç ata që jo në gjak, se demek, kështu të duhet se... Në fakt, Sabri Fezolla nuk ka asë një bodyguard, po, jo, ne jemi të lirë totalisht. Është turp. S'ke asë një? Po jo, se është turp. Po jam mërë të shfarë bodyguardi, të popull jem bodyguard, po që është kjo punë? O qysh me i mopë, qysh me i dhonë, dhe ashtin, me i prejkë dhurët edhe me... Sa vri të këndovë zemra? Falmerës. Zëri pa tjetër që të këndonë, sepse ti nuk besoj se do ndalosh ndo një herë se kënduari? Jo, desha më ndëgjojnë shqiptarët gjithandej, jo. A ditë që do të më bije ndëgjojnë shmëria, që nuk më duan, do të alo me një herë. Do të rikësh? O shfati jem për ullje, para krejt atyre që më ndëgjojnë, edhe një herë. Mosha ma e madhe 28 vjeç, merre me mend, ma mbajnë familjen, ekonomin, krejtë të mirat që i kam nga ta, edhe si mos t'i falenderoj. Folja shumë, edhe nuk di që kam thonë vjeç. Për ne, është pak. Evi, unë... Falimderit shumë. Jo mi nderu shumë që më morë një intervjist, edhe falimderit shumë, vazhdo me kongën, me këthe pa tjetër, po mos e le kongën së është në katë është gjyna me atë që të ka dhenë Zoti e ti nuk e gradon, është keqë, se në ndëshkon mas në i. Ta përmtoj që nuk du të alë, po. Do jemë më aktive, të falendore shumë. Falemderit. Mund të kemi edhe ndojnë bashkëpunim në një dite. Unë e po, edhe do të bëjmë një bashkëpunim që po e javë fjallën këtu, po pa tjetër. Po, vetëm do të gjejmë kompozitorin. Faleminderit. E mire tek shkruasin edhe po. Do të jetë për mua një nder dhe një ëndër. Jo. Sa po realizu një ëndër që të intervistova, kush e di ç'na pret tani? Jo, faleminderit nga zemra shumë. Krejt është e ndërsjell, krejt është ana sjell tash. Faleminderit. Shëndet, suksese. Faleminderit. Dhe nuk e di, thash të këndov zemra sa më shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Përshëndetje shikuesve të emisionit të në asikuar e ashtë dashër. Faleminderit shumë. Ishe me Sabri Fejzullaun, faleminderit që në ndoqët. Mërë dashëm.